Përshëndetje të dashur fëmijë të klasës së parë. Jemi me lëndën e matematikës. Tema për sot është vlerësimi sasior i një grupi sendesh me anë të numërimit dhe më pas do të bëjmë temën numërimi në rendin zbritës duke filluar nga një zeta. Temat ju duken pak të gjata, fëmijë, por ne do t'i mësojmë shumë shkurt dhe shumë bukur me anë të figurave, vizatimeve të ndryshme, sepse matematika kështu na e kërkon. Atëherë, numërojmë një e nga një. Ju jeni në fillimet e klasës parë, fëmijë, dhe matematika ka shumë rëndësi që kur ju jepen sende, ti numëroni një nga një për të parë dhe për të gjetur numrin e tyre, pra se sa janë në atë grup sendesh. Kur i keni mjetet konkrete, ju i largoni një nga një, pra merrni një lap se shtyni pak më tutje, 2, 3, 4, ose kur keni lodra. Por si do veprojmë kur ne duam të numërojmë sende që janë të vizatuara? Mësuesja mund të tregoj pak në fillim, mund të jap një ndihmë, unë do t'ju jap vetëm të shembulli parë, ju mund t'i bëni për herë këto, që të mos ngatroheni, pra që të mos i numëroni nga dy herë sendet, ju jeni të vegjël. Ju mund të shënoni një kryq të vogël tek sendi që keni numëruar. Pra, si mund ta bëni këto? Për të numëruar akulloret, fëmi, pra sa akullore janë? Do të filloni një nga një. Atëherë, një do thoni dhe mund t'i vendosni një kryq. 2. 3. Kujdes, mësuesja ka ardhur këtu afër që ju të mos ngatroheni, të mos kaloni këtej. 4 ka disa mënyra, fëmi. 4. Pra, duke i hequr kryq, ju arritët të kuptoni që i keni numruar të gjithë, nuk kam betur as një pa numruar. Tani, më vonë kur të rriteni dhe ca, mund t'i bëni pa e vendosur këtë shenjën. Atëherë, themi që këtu kemi 4 akullore. Unë u adhash ndihmën me kryq vetëm tek e para, fëmi. Këtu do mundohemi bashkë me mësuese, na unë këtu dhe ju aty nga shtëpia, të numrojmë së bashku të lumbacet. Ka mënyra të ndryshme, disa fëmi i numrojnë, pra mund t'i numrojnë në formë rrethore, disa ngjitur. Atëherë, bashkë me mësuese, unë do të gjej një mënyrë, ju mund të bëni mënyra të tjera, cila do t'jen këto, pra të numrojmë pa i numruar dy herë sendet, por edhe pa haruar sende pa numruar. Pra, kujdes. Atëherë, tullumbacja e verdha të 1, 2, 3 fëmi, 4, 5, 6. Atëherë, këtu kemi 6 tullumbace. Kalojmë tek pakot dhuratat. Shikoni që i kemi të ndara pak në grupe dhe kjo mund të na ndihmoj për të numëruar. E fillojmë nga e para fëmi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ka dhe mënyra të tjera, mund të kaloni nga këtu këtu, fëmi. Po për të mos u ngatruar, mund ta bëni këtë numërim në formë zinxhiri quhet. Dhe këtu kemi 9 pako me dhurata. Kalojmë tek arushat. Sa arusha kemi? Si do t'i numërojmë? Atëherë fillojmë me të parin. 1, kujdes. 2, kështu zinxhir fëmijë që të mos ngatroheni, jo me zigzake. Atëherë fillojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arusha. Edhe ju besoj keni gjetur numrin 8. Dhe lepujt e vegjël e prushat, sa janë? Si do ta bëjmë dhe këtu numërimin? Atëherë, dikush, një fëmijë mund të numëroj kështu. Mund të numëroj të gjitha në një kolon dhe të kthehet përsëri këtu. Pra të kthehet përsëri këtu. Mënyrat janë nga më të ndryshme të dashur fëmi. Vetëm mos haroni të lini ndonjë lepurush pa numëruar ose mos numëroni ndonjë dy herë se mërziten të tjerët fëmi. Pra kujdes te këto dy gjëra. Bashkë me mësuesen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 lepurusha. Pra, shkruajmë numrin 12. Atëherë fëmi kemi numërimin 1 nga 1 të sendeve. Përsëri të njëjtën gjë, mësuesja këtu do t'i jap një mënyrë tjetër numërimi. Pra, këtu kemi topa të ndryshëm, si do t'i numërojmë këta? Ja, mësuesja do të shënoj me kryq. Shohim këtu të pari, 1, 2, 3, 4, 5,
gjasht, shtat, tet, nënt, dhjet. Pra, përsëri shënua me kryq dhe këtu na dolën 10 topa. Kalojmë te kapelet. Do t'i numrojmë me mësuesen, t'u jap një mënyrë tjetër. Pra, duke i numruar në kolon. Atëherë, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kujdes, fëmi. 7, 8, 9, 10. 11, 12. Kemi lëndë një pa numruar. Pra, këtu kemi gjithsej 13 kapele. Qadrat, fëmi, kemi më të thjesht, sepse janë më pak qadra. Atëherë, nga do ta fillojmë numërimin? Ta fillojmë nga një send tjetër, jo gjithmonë këtu nga krahu i majt. Atëherë, mësuesja po i fillon këtu. Kujdes, pra, kemi qadrën e kuqe poshtë të parën që numëruam. Fillojmë. 1, 2, 3, 4, 5. Pra, kjo është një mënyrë tjetër. Nuk numërojmë dy herë, fëmi, por nuk lëm as një qadrë pa numëruar. Pra, kemi 5 qadra. Po, lule, sa janë? Nga do ta fillojmë lulet? Si thoni, të gjejmë një mënyrë tjetër, jo kështu në resht. Atëherë mësuesja po i fillon nga lulja e fundit, por do të numëroj në kolon. Shikoni me kujdes, 1, 2, 3. Kujdes, fëmi. 4, 5, 6. 7, 8, 9. Kemi lënë pa numëruar. Atëherë kemi 10, 11 lule. Kemi numruar në një dyherë? Nuk besoj. Atëherë janë 11 lule. Dhe yjet e detit. Keni kapur në një yll detit tani në kur keni bërë pushimet? Janë shumë të këndshëm ta fëmi. Shohim këtu i kemi me ngjyra të ndryshme. Kujdes, ne nuk mund të numrojmë dot në kolon. Janë pak të ngatruar, atëherë do gjejmë një mënyrë tjetër, cila është mund të numërojmë në resht dhe yjet pranë njëri tjetrit. Fillojmë bashkë me mësuesen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kujdes tani fëmi, 9, 10, 11, 12. Kalojmë të reshti tjetër. 13, 14, 15, 16 yje dhe shkruajmë numrin 16. Një pat shkrimet e numrave, fëmi. Do të lidhi me shigjet figurat, pra kjo është kërkesa, figurat me numrat përkatës. Në fillim, sigurisht që duhet të numrojmë se sa figura kemi tek secili rast. Kemi fëmijët, fëmi, i numrojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra janë 6 fëmi. Atëherë, me shigjet do t'i lidhi me numri 6 fëmi. Fillojmë? Ja shigjeta. Kalojmë te kafshët. 1, 2, 3, 4, 5 kafsh. Këtë do t'a lidhi me shigjet me numrin 5. E shini fëmi. E shini nga ekrani. Dhe kemi rosakët e vegjël. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pra, numri fundit që mbeti pa u lidhur është numri 9. Përsëri kemi lidhjen me shigjet, në fillim numërojmë sendet dhe më pas i lidhim. Cilat janë rregullat për të numëruar? Nuk harojmë të numërojmë asnjë send dhe nuk numërojmë sendet dy herë. Ja, mësuesja u ka dhënë këtu disa breshka të mëdha dhe të vogla. Ju nuk do ngatrojeni, fëmija, nuk do lini pa numëruar ndonjë. Atëherë si do fillojmë të numërojmë? Po fillojmë nga dy më të mëdha sipër. 1, 2. Kujdes 3 për sëri e madhe. 4, 5, 6, 7, 8. Pra kemi 8 breshka. Atëherë do ta lidhim me numrin 8. Po delfinët. U ka qëlluar ndonjëherë të shihni delfin fëmijë në det? Ëh, duken shumë bukur kur bëjnë atë hedhjen. Atëherë, sa delfin kemi këtu? Fillojmë dhe numërojmë. 1, 2, 3 fëmijë. 4, 5, 6, 7 delfin. Atëherë e lidhim me 7-ën. Peshqit. Janë të vendosur, shikoni me kujdes në radhë, mund t'i numroni më lehtë.
mësuesja do të ndihmoj të numërojmë si pas së reshtave, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Atëherë do t'i lidhim me numrin 15 dhe 10. Pra kemi marrë shumë nga deti sot, fëmi. Atëherë, sa është numri tyre? Fillojmë bashkë me mësuesin t'i numrojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fëmi të dashur, jam e sigur që dhe ju keni numruar bashkë me mësuesin. Vetëm kështu, duke numruar shumë, shumë herë, ju do arrini t'i mësoni më vonë përmendesh, fëmi, numrat. Do të lidhim përsëri me shigjet, sasinë e sendeve, me numrin në shirit. Numrat i kemi nga 1-shi tek 20-a. Yje, fëmi, sa yje kemi? Atëherë ti numrojmë. E fillojmë nga ylli këtu sipër. Kujdes, fëmi, që të mos anumroni, ju do bëni një kryj të vogël në shtëpi kur numroni, që të mos ngatroheni cili është i pari. Fillojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yje. Atëherë ta lidhim me shigjet me 7-ën. Tre këndshat, fëmi. Atëherë, kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra kemi gjithsej 10, tre këndësha e lidhim me numrin 10. Sa rrath kemi? I keni shumë të dalluashëm, këtë se janë të mëdhenj dhe janë pak, fëmi. 1, 2, 3, 4. Atëherë e lidhim me numrin 4 dhe e fundit fare, pra kemi 4 orët e verdhë. Shohim, fëmi, shikon, do ta fillojmë numrimin nga ky cepi sipër. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pra gjithsej kemi 16 katror dhe lidhi me numrin 16. Cili është ushtrimi radhës, fëmi të dashur, ose më mirë të themi, ajo çfarë do mësojmë tani? Drini, për 7 vjeç. Ai festoi ditëlindjen me shokët dhe shoqet. U dha të gjithëve nga një karamele, karamele me ngjyra. Në fillim, Drini kishte 20 karamele. Mësuesja ka vizatuar 20 dhe numrin 20. Edhe ju vë ka ndodhur kur vin shokët për ditëlindje, që rastin i jepni ëmbëlsira të ndryshme. Drini ju ka dhënë gjëra të tjera, mësuesja mori vetëm karamelet, sepse këto fëmi na duhen për të shpjeguar një orin e tanishme, pra çfarë do të bëjmë tani. Kur Drini i dha një shoku një karamele, pra edhe njëherë, sa karamele kishte Drini? Kishte 20. Hop, i dha një shoku një karamele. Sa i mbetën, fëmi? Ati i mbetën 19. Pra, e hoqi një, e dha një, e mori një shok tjetër. Pra, edhe njëherë, sa karamele ka Drini tani? 19. I dha dhe një, një shoku tjetër. Kur thot mësuesja shok, është vajzë ose djalë, fëmijë, kështu kemi thënë, pra. Atëherë, sa mbetën fëmijë të dashur? Mbetën 18. Pasi i dha dhe një tjetër, sa mbetën? 17, fëmijë. Vazhdon Drini të kënaqë të gjithë shokët dhe shoqet. Atëherë, nga 17, iku dhe një karamele tjetër dhe mbetën 16. Vazhdon përsëri Drini se ka shumë shok dhe shoqe të ftuar. Atëherë, sa kishin fëmi? 16, e hoqi dhe një, ja dha një shoku dhe mbetën 15 karamele. Nëse i jep edhe një, atëherë mbetën 14. Vazhdon përsëri Drini nuk lodhet, ikën dhe një karamele tjetër dhe mbetën 13, fëmi.
Kujdes. Tashmë që iku dhe një tjetër, mbetën 12. Pasi jep dhe një karamele një shoku, i mbetën 11 karamele. Pra të dashur fëmi, ju e shikoni që karamelet po pakësohen një e nga një. Vazhdon, kot nuk ka marrë kaq shumë karamele drini, vazhdon përsëri. Atëherë, kishte 11, iku dhe një karamele. Mësuesja i ka vënë kështu që ju t'i shikoni më qartë karamelet për si gjati, pra ku mbeten pak, drini ka hapur ato. Atëherë, i mbetën 10. Pasi dha një karamele, i mbetën 9. Iku dhe një tjetër, fëmi. Sa mbetën? Mbetën 8. Ikën karamelia e fundit. Atëherë, mbetën 7. Vazhdon përsëri t'u jap shokëve nga një të mos mërzitet asnjë prej tyre. Dhe mbeten 6. Pasi jep dhe një tjetër, atëherë mbeten 5. Vazhdon drini, pa u lodhur, i mbeten 4. Ka vetëm 4 karamele, fëmi, kujdes, ka më shok të tjerë. Unë them që po, sepse ai ka dhënë një tjetri dhe mbetën 3. Të shohim fëmi, vazhdon përsëri drini, i ka mbetur shok tjetër, atëherë mbetën 2, dhe nga 2 karamelet e fundit, i dha dhe një shoku tjetër, dhe mbeti vetëm 1 karamele. Pra, a ju ndau të gjithë shokve. Atëherë, çfarë bëmë ne fëmi të dashur? Ne numëruam në rendin zbritës, nga 20 tek numri 1. Pra, numërojmë në rendin zbritës. Mësuesja këtu ka dhënë shiritin nga 1-shi tek 20-a, fëmi të dashur. Pra, ne do të numërojmë nga numri më i madh tek numri më i vogël. Ky quhet numërimi në rendin zbritës. E fillojmë me 20-ën. Nga 20-a, fëmi, po të heqim 1, ne numërojmë 19. Po të heqim një tjetër, numërojmë 18. Po të vazhdojmë fëmi, të heqim dhe 17. Dhe tani do numërojmë bashkë me mësuesen, pa i zbritur një nga një, sepse ju e shihni këto. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, kujdes, 5, 4, 3, 2 dhe 1. Pra, ky është numërimi në rendin zbritës, fëmi, nga numri 20 tek numri 1. Këtu kemi një ushtrim, do të lidhim numrat, por kujdes, do të lidhim në rendin zbritës. Do të afilojmë nga 20 të dashur, fëmi, me shigjet, kujdes, 20 nëse ne heqim 1, cili numër është? 19. 19, heqim 1 fëmi, 18, nëse heqim dhe 1, 17, pastaj 16, heqim dhe 1, kujdes fëmi, kujdes, 15, mos ngatroni me numrin këtu, 15-ës po ti heqim dhe një tjetër, mbetet 14. 14-ës në rendin zbritës ti heqim 1, 13, 13 minus 1, 12. Vazhdojmë në rendin zbritës fëmi, 11. Kujdes, heqim dhe 1, është 10. Heqim dhe një tjetër, 9. Më pas, 8. Pra mbritëm te 8. Nëse heqim 1, kujdes mos ngatrojni me numrin pranë. Jo, atëherë është 7. 7-ës po ti heqim 1, mbetet 6. 6-ës po ti heqim 1, kujdes fëmi, nuk kemi as këtë, as këtë, por është numri 5. Atëherë 5-ës hiqni dhe 1, mbeti 4. I largojmë dhe një tjetër. 3, kujdes fëmi të dashur. 2 dhe në fund numri 1. Pra numëruam nga 20-a tek 1-shi duke i lidhur me shigjet në rendin zbritës.
do të plotësojmë numrat. Pra kërkesa është kjo, shkruaj numrat te kuti të bosh. Kujdes, fëmi, këtu kemi 20-ën, këtu kemi 19-ën. Ç'do të thotë kjo? Pra, mësuesja u ka dhënë gjithmonë dy numrat e parë afër njëri tjetrit, që ju të shikoni si ndryshojnë numrat. Pra, këtu jemi në rendin zbritës, nga më i madhi tek më i vogli, me nga një fëmi. Atëherë, në 20, po t'i heqim një, 19, po t'i heqim dhe një tjetër, është 18. 18 si heqim dhe një, mbeten 17. I heqim dhe një, 16. Dhe nëse 16 si heqim dhe një tjetër, atëherë mbeti 15. A shiriti tjetër, e fillojmë nga 15, a fëmi, po ti heqim një, 14. Hiqini dhe një, e gjeni, 14. Heqim dhe një karamele, si tham, 13. Heqim një, 12. Dhe më pas, heqim dhe një tjetër, 11. Dhe i fundit, mbeti 10. 10, 9. Pra fillon nga 10-a. I heqim një, 9. Heqim dhe një tjetër, sa mbeti? 8. Kujdes, 7-ën u ka dhënë mësuesja. Heqim dhe një, 6. Vazhdojmë përsëri me nga një në rendin zbritës. Jemi tek 5-a. Dhe shiriti fundit fare, 17, 16. Pra, dy numrat pranë, mësuesja u ka dhënë që do të thotë, ju duhet të hiqni një nga një, ose duhet të numroni në rendin zbritës, pra, nga më i madhi, tek më i vogli, me nga një. 17, 16, kujdes, 15, 14, 13, heqim dhe një, 12. Erdhëm tek detyra e shtëpisë. Çfarë do të keni për sot detyrë shtëpie? Vizato sende dhe shkruaj numrin e tyre. Është një detyrë shumë e bukur, fëmijë, ju të gjithë dini të vizatoni. Vizatoni sende nga më të ndryshmet. Ato që ju pëlqejnë më shumë ose ato që keni më të thjeshta për të vizatuar. Vizato, qarkojni, pra rrethojni me një vi dhe poshtë vendosni një etiketë dhe bëni numrin e tyre, pra sa janë. Kjo do të ndihmojë shumë që ju të numroni sakt sendet, por të shkruani dhe numrat sakt. Dhe tjetër, shkruaj numrat nga 20 tek 1-shi, pra numërimin në rendin zbritës. Dakord, fëmi? Nga numërimi i madh, pra që në rastin tonë është 20, tek numri 1 duke zbritur nga 1. Mbaroi mësimi të dashur fëmi edhe për sot. Ju falenderon mësuesja të gjithve që më dëgjuat, jo vetëm ju fëmi, por dhe prindër, gjyshër, pra të gjithë juve që u shoqërojnë. Mezi pres të takohemi herës tjetër, miru pafshim.